A jeni juve të bindur që në PD ka një frym përjashtuese? Pra në çdo moment ka një frym përjashtuese. Unë përjashtoj ty, ti më përjashton mua. Për në kuptimin jo personal. Ku? Po, ku e lezë? Në kuptimin e ideve. Pra edhe sot që flasim, ata, ju jeni armiq sot. Kjo jo më jasë më armiq. Po le tani mos e mos e mos e armiq, mos jam armiq me asnjë nga. Jo, jeni armiq. Mos jam armiq as me kryetarin e partisë. Foltoria, foltoria me me ta themi kështu, foltoria me shqupin janë armiq. Janë dy skalione të ndara dhe kundërshtare tani. Se çfarë do ndodhi nuk e dim, po sot. Foltoria është një lëvizje politike që ka marrë atë emër, ndër të tjera dhe duke i dhënë mundësi realisht njerëzve të flasin atje. Gjë që në këshillin e i kemi ndjekur, i kemi ndjekur foltorin kombëtar. Kemi dëgjuar Brorima, nuk kemi dëgjuar njerëz të flasin. U çua kandidati i Fatbardh Gadhilli në këshillin kombëtar për të folur, u çuan si në mbledhjet e kooperativës socialiste, njerëzit duke sulmuar. Kam ka jo më pyetja është kjo, ka vendim që këta mos dalin kundër atyre dhe ata kundër këtyre në debat, kaq mbaroi historia. Jo, mos ka vendim. Pra ju dini në debat ju me ata? Po e para unë kuptoj pse duhet dalë debat unë me... Po se bëlla faqimi desh? Se jemi antarë gjithë së partimë, ne mund kemi dhe. Jo, marë unë duhet të sjaroj ty. Unë jam i sjaruar për vete. Në që se e sjaruar në përmjet kësaj debat, unë jam, jam komplet i sjaruar, kam shumë vite që jam i sjaruar. Dhe antarë të ta në të gjë, po unë të hy në debat me, të hy në debat me antarë të thjesht për këtë gjë, po se cili ka me dimin e vetë. Thjesht, jo. Fals. Po dhe me antarë të kualifikuar, me kolegët, deputetët. Jo, jo, po si aty jemi në gjithë ditën, diskutojmë në grup parlamentarisë. Ju sjeni gjithë ditën. Fal, je gjë në kryesinë e Partisë Demokratike. Ka nevojë me qenë kryesinë. Je gjë në kryesinë e grupit parlamentar, je gjë ke grupi parlamentar. Nuk je, nëse unë po them debatet që janë aty të brendshme. Përgjigjështron, dakor. Madje për te asaj që del në mënyrë zyrtare për shtyp. Debatat janë shumë forta dhe shumë tashpra. Dhe madje përsëri e shtoj, kishte kohë që na kishte marrë malli për debat.